Vazhdojmë plotësimin e leximit të haditheve të temës së fundit dhe ka bëj pikërisht me temën e çiltërsisë. Bab al-imbisatu ila an-nas, çiltërsia me njerëzit. Pra dashamirësia dhe çiltërsia që duhet të tregoj muslimani me anë të fjalëve dhe sjelljeve të tij me njerëzit, qofshin këto musliman, qofshin këto jo musliman. Dhe ndër hadithe që na që na ndjelën pa lexuar është edhe hadithi që e përcjell Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thot se kam dëgjuar një fjalë nga pejgamberi alayhis salam me të cilën Allahu subhanahu wa taala më bëri mua dobi të madhe. Dhe pejgamberi alayhis salam ka thënë, pra tregon fjalën që ka dëgjuar, të dëgjuam. Inna ka idha taba'ta ribata fi an-nasi afsadtahum. Nëse ti ecën ose vepron ndaj njerëzve me anë në bazë dyshimeve dhe paragjykimeve, do t'i prishësh ata, pra do t'i prishësh moralet e tyre. Pra qëllimi hadithit, qëllimi fjales për i ramberit a.s. është se, nëse ti në mardhanjet e tua me njerëzit, apo mardhanjet e tua me njerëzit, i ndërto në basë dyshimeve, apo pare gjytimeve, krecësisht të pa baza, atëherë do të bëhe shtartë që mërë të sielin të ndë, dhe, këto dhe pare i shfaqë, dyshimi dhe paragjykimi që ti ndajtyre i shfaqë në sjelljen tënde me ta, atëherë do të bësh thật që dhata veprojnë ato gjëra për cilat gjutime, në pra ti të cilat ti je paraqytim në çmënyrë. Pra nëse ti takrohesh ose ke marrëdhënie pune me dikënd dhe ti ke dyshime, ti je pa bazë, krejtësisht pa baza dhe i shfaq të dyshime që ti ndaj tjetrit, edhe tjetri në të njëjtën mënyrë do mendoj për ty. Pra do nuk do të shohë pritet e cilërsisë të që veprojnë cilësi. Të Nuk do shohi për te dashamirësi që të veproj me dashamirësi, po që do shohi për te tipin e njëriut dyshimt, të patë shilëtër, njëriun para gjykrus, dhe i në të një të mënyrë dhe veproj në dajte, du të dashëtiruat një të tjeqe për teje. Pra të ju shillimi i fjales për njëmbejt a.s. efset të umi prisha ta. Filimi i shimam Bukhari u oh rahimahullah, edhe përmend këte hadith në temën e qilëtërsis me njërzit, duke dashur të na tregojnë edhe se që të kesh virtytin e cilërtësisë ndaj njerëzve, duhet që në marrëdhëniet e tua me ta të jesh i pastër, i sinqert, i cilëtr, dashamirës dhe nuk kemi për qëllim këtu në naiviteti. Naiviteti është diçka tjetër. Naiviteti nuk është cilësi e mirë, por është mandsi tek të të njeriu. Pra në, në, dhe nëse ti do t'i ndërtosh marrëdhëniet e tua me njerëzit, merr të virtytet të larta, atëherë çu do të gjesh edhe njerëzit në sjelljen e tyre me ty. E nëse ti do të ndërtosh marrëdhëniet me njerëzit në paragjykime, në dyshime, krejtësisht pa baza, atëherë e ti do të jetë edhe sjellja e tyre ndaj teje. Pra el jaza min jinsi el amal, rregulli që përmendin dietarët, shpërblimi është në varsi të punës. Pra që të jesh i çiltër me njerëzit, duhet të jesh pra të largosh dyshimet, paragjykimet kur ato kur ato dyshime dhe paragjykime nuk kanë bazë, por origjina është pasërtia jote me njerëzit, origjina është pasërtia jote me njerëzit. Muawiya <coughs> wow, ja, radiallahu ta'ala nuk thot se pejgamberi alayhis se, se kam dëgjuar një fjalë nga pejgamberi alayhis salam me të cilën Allahu azza wa jall më bëri mua dobi. Kur të bën dobi fjala të shilla, kur e vepron. Shilat bën dobi kur e vepron. Kjo duhet të jetë edhe marrëdhënia e muslimanëve me Kur'anin dhe Sunetin. Dëgjojnë, bindën dhe, dhe zbatojnë. Atëherë të bën dobi Kur'ani, atëherë të bën dobi Suneti e pe pejgamberit alayhis salam. Jo thjesht dëgjot si një tregim apo si një fjalë dhe pasaj përsa për sa i përket praktikimit në njëtë jetën e përditshme, ti e di çfarë tjetër. Jo, nuk është diçka tjetër, është është shumë e lidhur me njëra tjetrën. Dhe gjithashtu na tregon se Muawija radiallahu ta'ala anhu i cili udhëhoqi muslimanët dhe ishte mbreti i parë i muslimanëve dhe mbreti më i mirë i muslimanëve që ka pas dhe do sepse ishte sahab i pejgamberit tani selam. Na tregon dal në pas se Muawija radiallahu ta'ala anhu i udhëhoqi muslimanët me sunet. Pra këtë të shilë pejra mbejt a.s. më bëri mu Allah dobi me të pëse, se zbatoj me njerëzit. Me vartësit e ti, me ata të cilët i kishtë nën pushtetin dhe nën autoritetin e ti. E zbatoj të të shilë pejra mbejt a.s. Pra ju i dhoj që njerëzit me sënetin e pejra mbejt a.s. Jo vetëm të të ligjet, por edhe të të qëshet e moralit. Dhe farti që pejra mbejt a.s. i adhartë të të shilë muawjesë, Thonë djetartë, kjo gjë të regon, është një argument, që Peygamberi pejgamberi Salam parlemëroj për muawin se do tjetë u dheqës i muslimanëve. Dhe. Sepse Sëpse kjo regull që përmendet në hadit, pra cilë është me njerëzit, me qiltërsi, me sinceritet, pa dushime dhe pa gjutime, është, është shumë i dobishëm për atë i cilë është kretar. Imam Gjamiet, kretar i muslimanëve në të qytet, apo kretar i muslimanve edhe më gjërë apo në një vend tjetër edhe më të ngushtë. Pra nëse ai marrdhënit e tij me xhamatin apo me shoqërinë islame apo me ë varësit musliman, pra i ndërton me cilëtërsi, ashtu do të jenë edhe varësit e tij me të. Dhe nëse është ekziston një marrdhënie e tillë, e sinqertë, e cilëtër, atëherë çdo gjë ecën bar me lehen e Allahut subhanahu wa taala, pra nuk ka gibe, nuk ka nemime, dhe në është të marrë është fjalë në dikush që të thëmë për dikënd e të jatë qësh atit me qëllim për ti përqa muslimanët. Kjo dhe mardhani me muslimanët pra e, që jetësim pa e, par gjykime dhe pa dyshime largon të i betin, largon të dhe largon të përqarjen, largon u ndaj njëri tjetrit, largon dyshimet dhe supozimet, precisht të pabaza. Pasaj në selë imam Bukhariu, rahimuhullah, hadithin e fundit temës, hadithin që për selë buhrera, i cili thot se kam dëgjuar me të dy veshët e mi, dhe kam par, kam par me të dy sëtë e mi, pejramberin a.s. Mirësi, që o është pejramberin a.s. Mirësi. I cili mori për dore Hasanin dhe Husejnin. Pra i mori për dore, dy një pat e vetë, dy djemë të fatime, së radiallahu ta'ala nëha, Hasanin dhe Husejnin, pa radiallahu ta'ala nëhumë dhe këmba e Hasanit ishte në bikëmbën e pejgamberit a.s. Pra, kuar është njëri që ndrinë kam, fëmijër ishte vendosë këmbën e veta të këmba e pejgamberit a.s. Dhe pejgamberi a.s. i tha në pra në në trupin tim, si kur fëmijër ishte dëshirë të në Dhe unë gjitë, filloj të në djali, thotë e buhrera, rrëdi Allah të buhurira, hu, deri sa i vendosi këmbët e ti të gjorsi pejgamberit a.s. Pasaj pejgamberi a.s. i tha hape gojen dhe puthi djalin. Pasaj tha Allahumma e hibbe fe inni u hibbu. O Allah dua jate se unë dua të. Pra i bëri dua Allah subhanu për dashurin daj Hasanit dhe pasaj daj Huseinit, Rëdhë kuptohet. Shofim urtësin, diturin dhe fiku në matë imam Bukhariu të rahimë edhe në çështjet e moralit, jo vetëm çështjet e hadithit, për e shynjore, të cilat të njohur atë fiku. E futi të hadith në temën e çiltërsisë me njerëzit. Pse? Do të na tregojë neve se çiltërsia me njerëzit i përfshin gjithë kategoritë, edhe të vegjëlit, edhe të mëdhenj. Pra i përfshin të gjitha kategoritë. Muslimani duhet të jetë i çiltër me njerëzit, jo vetëm me të mëdhenj. Që i ka moshatar apo mbi veten, por edhe me ata që i ka nën veten e tij mosh, pra që janë më të vëgjël. Shohim këtu njeriu për të, të cilin jemi urdhëruar ta marrim modal në jetën tonë. Shihni si shihet si vepron me të vëgjëlit. I mban krah, i lejon të ngjitën trupin e tij, i lutet Allahu të zogjël për ata. Pra i lutet Allahu subhanahu teala për ata. Dhe si zhvjen në hadithet tjera, i jipte dhe veti pari selam, fmive. I jipte fmive, selam. Pra imam Bukhari u Rahimullah do të në të regoj neve se qiltërsia me njerëzit përshin edhe moshat e vodla pra që janë fëmijet. Sepse nëse je me fëmijet i tilë, pra i pasër, i qiltër, i përpikisht lunë me, lun me pra musimani, nuk ashtë i vrash i ja, ashpër. Për indi musiman për shemë, të rritmive gjithmonin gërës. Ja, kjo nuk ashtë për e ullëzimit dhe sënetit pejramberit a.s. Nuk për e ullëzimit a.s por lund me ta me lojra që i përshtatet atyre, jo me lojra që i përshtatet të madhit, ha? pra me lojra me antë cilave a i fut më shirë, kërna i si i lumë të rinë zemrën e fmis, në mënyrë që a i fmi rritit i qetë, pa strese, pa antëthe, po rritit me në grotësi e ndjenë grotësi në që ka përqartë, momeni që ti lund e kupton që ti e do, je i në brot me të, i do të mirë në ti, vjen rrimë me ty, ti rrimë atë, partë e e muslimanit ndaj të voglit. Dhe gjithashtu se si mbas moshës, pra atë gjithë që bën me të voglin, së mund të bësh me të madhin, por si mbas moshës dhe japësh edhe e sieljen. Pasaj, e mërë pejtë ambire a.s. pra, Husë, e, Hasani në këtë gjendje dhe në gjithë në trupin e ti. Dhe Hasani dhe Huseini, si zhvjen në ditë e tjera të pejtë ambire a.s. i ka sisuar si dy zotrinë e rinis në gjennet. Dë zotrin e rinis në gjennet. Pra ndër të rinjt, zotrin e gjennetit, ndër të rinjt janë dy nipat e pejgamberit a.s. Hasani dhe Huseni. Dhe u lutë pejgamberi a.s. për Hasani. Redhe i mishtë edhe për Huseni. Si që vjen hadit e tjera. Dhe neve, e lusim Allahun subhanët e që të na bëj për atyre që e eh duan Hasanin dhe Husenin dhe tërë familjen e pejgamberit a.s. Sëpse dashuria për familjen e pejgamberit a.s. është dashuri për pejgamberin a.s. dhe dashuria për pejgamberin a.s. është dashuri për Allahun subhanu ta'ala. Duk e dalë në këtë mënyrë në ata nga ta të cilët e shajnë familjen e pejgamberit a.s. Sharja njëri për tyre si sharja tjerve. Dhe gjithashtu duk e dalë nga ata të cilët i japin antarëve të familjes pejgamberit alayhis salam cilësi hyjnore që i përkasin vetëm Allah subhanahu wa Pra nuk jemi për atyre të cilët kalojnë në ekstremitet, qoftë në njërin krah, qoftë në një tjetrin, por jemi për atyre të cilët e duan familjen e pejgamberit alayhis salam duke u dhënë atyre pozitën që kanë dhe meritojnë në realitet. Pra gjithashtu shohim mëshirën e madhe të pejgamberit alayhis salam me gjithë përkupimet e mëdha që kishte me shpalljen, shpalli nga Allah subhanahu wa taala. Të le dikush i amanet dhe harron të veprosh disa gjëra ose nuk je i qetë. Nuk je i qetë ose ja parson ë për kujdesin dikujt. Ose nuk ti janë ngarin ku i angarin, themi ne të marrësh edhe me të vogël. Pejgamberi salam i vinë shpallën nga Allah subhanahu wa taala misioni më i rëndësishëm për gjithë njerëzimin e për gjithë kohrat, e me gjithë atë, arrinë të të kohën dhe momentin për kujdesesh edhe për vejgjit. Pra shifin i mëshirën e madhe të i rambejt a.s. Dhe jo tjetë muslimani ka i halë për shëmbull, nuk ka nga ma për kujdeset me familin e ti, me fmit e ti, fa atë i kulli dhe haqin haqa, thot për i rambejt a.s. I jepi të zhëkujt të drejtën që ka dhe meriton. Zhëkujt që ka të drejtë, i jepi atë të, të drejtë. Merë shëmbull për i rambejt Dhe nuk ishte pejgamberi alayhis si ai arabi që i vjen si që kemi marrë në hadithet e më pashme dhe i thot, oj, dhe kura shëf pe i a.s. që puth një fmi i thot, oj, dërgumi Allah, a i puth të i fmi, nuk kam djetë fmi, edhe së kam puth asë njërin për të tërë të e dërinë sot. A i thot pe i gramberin a.s. me qëfar zotra jun, e qëfar mund të bëjnë, kura Allah ka heqë më shirën nga zemra jote. Pra muslimani është i mëshirshëm, muslimani është i butë, muslimani lund me dvodlin, me lorja që i përshtatën dvodlit, dhe në të një të kohë është i qiltër, i mëshirshëm edhe me të madhin, pra të zhokujtë si mas moshës që ka në varsi të moshës. Pra mërte hadith të fundit, për cilin Shikh Albani, Rahimullah, thotë se është i dobet, por se përsa i përkët pjesës së fundit hadithi që është duaja e pe pejramberit a.s. Kjo është e sakt, si gjithë të vi edhe në hadithet e më vëndshme, të, e, të cilat për, për, të cilat shikhu e tjera, pra kanë gjykuar për saktësin e tyre. E, e lusëm Allah, subhanu të ala, në pajisi neve në moralet e lartë e islame, në e përmisoj moralin tonë, dhe lusëm Allah në zëgjel, në i panoj badetet tonat, në i fali gabimet tonat, sallallahu alaihi wasallam